Para se t'i komentojmë fotografit. Unë kam një letër nga Linda dhe Kroni. Kja? Kanë dërgu ndë njëherë letër? Jo. Jo, s'ke qenë kur larë këtyre? Jo, kom qenë larë këtyre, po konë ku atë... Po me ndoj shkurt, se kështu gjatë... Shkurt, jo, nuk nga karo, nuk nga karo... Jo, sa me të marë mali për letër. Jo, kjo është e para dhe kuku që po dridhma. Ajde, të ngojmë, pa... Një duar të rokitje. Linda sot... Ani gruja, pa e kisë po di kur gjaune, qa pëndodhë. Qëre kjo më paska shu letër, a? Dreqi... I dashur Demi, nuk mund të lë pa të thënë sa me fatë ndihem që të kam pranë. Ti e burimi i dashurisë, mbështetjes dhe lumturisë për mua dhe për Kronin tonë. Çdo ditë që kalojmë së bashku, më kujton sa njeri i jashtë zakonshëm je, i kujdesshëm, i dhemshur dhe gjithmonë i gatshëm për të na ndihmuar e për të na mbështetur. Mënyra si ti merresh me Kronin tonë, me aq shumë durim dhe përkushtim, tregon sa babai jashtë zakonshëm je. Çdo moment që ndan me të, çdo këshill dhe buzëqeshje që fal, na bën të gjithëve të ndjehemi të bekuar që kemi një person si ti në jetën tonë. Faleminderit që je gjithmonë aty për ne, për përkushtimin tënd dhe për dashurin tënde pa kushte. Ti je shkëmbi ynë, dhe pa ty, familia jonë nuk do t'ishte ajo që është sot. Të dojna shumë unë dhe Kroni. Eron ke kjo, kjo ke eron, kështë kjo ke eron, kjo ke shëtë eron. Këta i kom jetë, a dy. Këta dy i kom... Faktikisht, këta e në qështë shëtë mitë, që ka ku mbonë. Lindën e ku martë, më ka qenë ere, 8 vjetë kemë diferencë. Imë njëftu në teatrë. Ajo ka qenë baletë, dhe që atu imë njëftu, po më ndëj e la baletin se me të shtatë zanë me Kronin, këtu fotografi, këtu babi, këtu atë ku në kalin të Kroni ka qenë 3-4 mujë. Edhe unë e vishë një djallë, që s'kom shku ma larkë, gabova në ashtë pak, me babën, t'indjerin tash, nonën, cila është gjallë, është fuqeshme shumë, është qëtë shka për mu, ajo është ylli em. Këtu jo me fotografia ashtu, po më duket ka, e pio po më duket, po e para që e kemi bu fotografi me qitë,